Ky e ka përmend. Qa tha ti për baba, di të vlen? Me na maru një sot me ri futbol. Unë ja bona pse ky punon në UEFA, s'punon baba dimi në UEFA. Po baba dimi, se ekziston heq. Hej, jo, se ekziston baba dimi. Nuk ekziston baba dimri. Ma ka rajt mësuam se. Na ka s'kem mësu sa Mësu sot e këqi paske. Se ju me që ju ka thonë. Neve nuk të thonë nuk ekziston. Ka thonë që Pas ka rrejt arsitori, pas ka rrejt! Baba di, baba di. Hajde, hajde. Baba di, baba di. Ata zënë turë tu në rejshin, si ke baba dimri. Fëmijë të dashur, sot nuk kam ardhur me dhurata, po sot jam ardhur me bo listën çfarë dëshirash keni për vitin e ri. Sepse viti i ri i ka edhe 5 ditë. Se ta politikani e orë me premtima. Jo, jo, jo marrë, me bo listën m'ja plësu dëshirat ju. A mundesh me na rrejt? Jo, mi u rrej, po m'ja plësu dëshirat. E kur më nesh me na i pru tani? Për vitin e ri, Edhe sa vit i ri? edhe 5 ditë. Se një vitri që kjo e tjetëri. Ky vit i ri. A që, që për që të ak. Po, Që të vjen? po, po, A po. në hajt, shkruj e rajt. Çfarë dëshirash i keni? Unë për du dëshirë më ma pru dhuratën dora. Dhuratat. Dhurata dorën? Po, Nuk është ajo dhurat. unë qa dëshirë për du. Ajo veç emrin e ka dhurat, të trullan. A një më për du që do? A më është me ja pru? Të shofum, të shofum. Nëse është, se është angazhume për vitri, ta bje. Hajt, të, sa ajo të këtu me njëri në orë 4 a doj. Ti çfarë dëshire po do me ta plësu baba dimni? Unë e për du një Sonic 4. Soni 4. Okej me baba dimnin. Unë e nisej se tash dimën mu izolotna. Çka po don ti Saja? Po. Okej, e ka një baba dimni ka me ta pru. Okej. Ti çfarë dëshire po don? Një laptop. Laptop ti. Okej, çun. A kështë, a din, a për merë vesh, këtë bëhet një asi tupit lopit. Laptop. Tupit lopit. Baba dimër, Okej, do shofum, do ta gjejmë edhe atë. baba dimër, mos ja premtimet, prandaj premtimet atë që na ja. Jo, nuk i hamës tani se nuk jo mund. Unë për du një vil në Brezovic që me shku mas është dimër mu skiu. Vil po dën, ti nuk pas ke dëshirën e vogël e pas ka ke. Shumë du, kritika, ta pse? Okej, ta shofëm baba dimni. Nëse s'mundesh vilën, a mundesh me ma pru një par skia? Po, baba dimni, Nëse po. kë ka qef me ju hip shkjell. Faleminderit. Me si pak Mos anin qon. Me si qofën. Une ju pyta të gjithëve. Ta që ka renin edhe kiquni vogël. Unë e kam një dëshirë për vitri me ma pru një vlla. Dëshira më e lehtë që muj me ta plotësu. Po dhe një vlla me ma pru vlla, kel. Vetëm ma prun mamin të kon, për nan muj ditë do ta sjell vllavin. Po ta pru momin ta me ma maru ti, ha? Po, Baba dime të po një që me ta shikujt të këtë pjesë. po që ashtu duhet. Ka Jo, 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 jo. Ah, Pa, po, po. Më ta pru momin ta para që të. Mani, ti që baba dimrit. Baba dimrit. Baba dimër, baba dimër, baba dimër. Nuk do t'jo plotësoj dëshirën.